Shala e Bajgorës është një nga vendet e frekuentuara nga turistët gjatë të gjitha stinëve. Me një gjatësi prej rreth 30 km dhe një thellësi prej 1000 metrash, Bajgora përbëhet prej më shumë se 54 fshatrave. Ndërta është edhe fshati Vllahi, i cili cilësohet për mundësi të shumta turizmi. Bukuritë natyrore, ajri i pastër e qetësia që mbizetron kudo janë karakteristikat kryesore që i shtyejnë turistë të vinë këtu. Femi Ferati është njëri nga investitorët e këtij fshati, i cili këtë nismë mori për hatër të parëve të tij. Na thuaj si është jetosh në fshatin Vllahi. Po, të jetosh në fshat është gati njëjtë gjitha fshatat e Kosovës. Po, unë kaloj diku një kohë 3-4 muaj këtu kryesisht, këtu rri më shumë, iku prej Zhurmës. Dhe prej Turmës, dhe prej Kolonave, dhe kjo është arsyeja. Para 12 viteve kam fillu me mledh gurë, vjetër, dru, etjera, dhe pastaj fillova me ikë. Ma përpara s'kum ditë asë një baskime ngullë, po ndaj përkushtimi, interesimi, më dhimshin mas dhe material të vjetra që kishin mbet për i rënoja, për i zakonisht i gjujshin njerëzit, edhe këtu kishte një trashëgimi të mirë dhe thjesht një farë dhimbje ndaj tyne materialeve, fillova mi mbledh, mi pru këtu, qëtu ka dhe ka dole. Mandej që ka bane? Mandej i futa shtu herë në për sala, bujtina, ku për ishen, në për Livall, në për Knej, andej. Ishte kjo, mi u tregu, mi adhon një porosi njerëve që nuk është kosto e lirë. Kjo, pak na jemi të prirun, kishe si ambientalista e tjera, po kjo ka kosto të trefisht nëse punon me materialet vjetra, se të gjitha materialet për punohën e tjera. Jeta në fshat, që mbone e pytje, është qëtësi, normalisht, mundësia ma e mirë është që është duqy që ka thonë edhe Einsteini, që ka pas thonë Einsteini, di që ka tha që stresi nuk vjen prej punve, prej angazhimeve, probleme, po stresi vjen kërren me tërlinirë, ja, kërren me tërlinirë, pa jetë të ndryshë, kërren me idiota, atë vjen stresi ma shumë. Këtu mund është mi zgjedhë njerëzit me kënë rrenë, nuk vjetë detyrimisht, herren me qenë, herë deshetit, herë natyre, e tjera, qëto, kryesisht. Kam lindë këtu, asë nuk jam rritë, këtu kam ardhë, si fëmi, po kam ardhë, si fëmi, nuk kam lindë, kam lindë Mitrovicë, një kotë madhe kam kalu normalisht Prishtinë, po një kotë e fundit do të kam ikë, kam ikë, kam në quhët kam ikë, tash në po thujmë kemi ikë, po fakt jam këthy në fshatë, kjo fshatit parve të mi. Po, që shëndi është e kur jenë këtë vend, pa marë parasysh që ju nuk keni lindë dhe nuk keni rritë këto, nuk e keni kalu një fëmirin këtë vend, nuk keni kujtime, ndështë apo të parët e juj, të me thonë në rranjët i kanë. Shqo, nëse ti kujtën, nëse dëgjën rëfime për të parëve tonë, sa jetën e vështire kam pasë. Shumë jetën e vështire kam pasë. Edhe kur të kujtohet me qëfar vështirësi jetësore kanë jetu se kanë lëshu vendin, normalisht duhet me i respektu. Duhet me jau respektu ato kullat e gurve, duhet me jau respektu atë gjakun, sepse kam pasë jetë rënë, e plëtë mundime, kanë jetu me një korit bukës në gjepë, po se kanë lëshu venin. Dhe sot dhe të moment që nga kryohen pakur, dhe si jo, po iku, pelshoj, po iku, po dalë, dikun, po nuk është e letë. Nuk është e letë, po edhe atje ku na shkojmë, edhe ata kanë kryu atë venë me punë. Dhe na e para duhet me pasë për kushtim dhe dorim. Edhe, sigurisht që një ditë, dalë në selamet, zdo të më dorzu. Për ndryshe këto gjësandët që i përmanda dhe në fillem, po ja shtojnë shumë jeshin këti vende. Falëndirit. Qysh ndihesh kur isha këto? Po, e disë që është kjo, para një 2-3 viteve më duke dhe më pas një farë konflikti kështu, verbal, po e quj me një fshat ofër këtu, ata i këshin hullë gurt në rrugë, gurt të gdhendun. Unë ndështë ta pak u guta se i thash kush është ta idiot që i ka gjuk ta gurë. Ishte pak e vrasht, unë kërkova falem asdej, pak e fillum një farë konflikti, po unë filluva mi aspe gujë, thë isha qëre, këtë gurë që i ke gjuk ti këtu, gjyshë, ose së tërgjyshë jëtë,
ka bo 3-4 dit e ka gdhen me dur, me dalë që thujnë e me që kanë. E ti veç e ke hudri këtu, a nuk është gjuna. A nuk është tragjike kjo që ti ke bo. Dhe në këtë kontekst, ajo do të që unë kam fillu dhe të për njerëzve mi u thonë gjithandej, o, veç runi bre, runi lej dikon nërstre, ose dikon masihot, nëse gjuna. Gjuna, orë dikush ka derë ndjerë se mund me punu një diçka. Tregam, që është një ditë e jo kënë këtë band, të sepse jo këni arë dhe keni investu këto? Po, kam investu. Kam investu për dikon 6-7 vite vazhdimisht. Fëmijët e mi kanë arë pak maherët pashtë janë rritë, s'po vinë. E kanë kaluat fazën e dëshirës me kafshët, me katunin, me kanë obligime tjera, herë vinë, herë nuk vinë. Unë e kryesisht punoj me grupe, në rezervime, në salën e seminareve, dhe restorani më pak punon, sepse nuk mund është vazhdimisht me qenë në stand-by, që thujnë, da në gjendje ka dishmëri e mi ofru njështëve që ka dojnë. Që kryesisht punoj me grupe, me rezervime. Nuk i kam punë të mirë, për shembull, edhe onë edhe shumë restorane tjera, ku ka të këti turizmet malor, frata, turizmet malor për gjithësi, sepse po më pakohën këta furnizost. E ki shumë vështirë tash me gjithë, për shembull, mazë, djathë, i kom pak. Gati që vetë katuni gjenë shumë pak, ka është problemi i tyne, për shembull, sepse janë vazhdimisht të sulmun prej, pja u sulmoj dhejlë, pratë e tjera. Këto e në probleme, si me thonë, egzistencialit katunit, kështu, që ti, mas ne e ki probleme dhe me ofru. Po, kryesisht, e kam një rjedë, një 3-4 fshatra për rreth, që furnizohem vazhdimisht, furnizohem kur ka nevoj. Këtu kemi bujtinën, tu kryesisht kemi turist huj. Kryesisht turist huj, Gjerman, Anglez, Ček. Kështu, jo shumë, po kemë, nuk kam në i generim të shumë të madhë, kështu të ose qarë kodim të hyrave, po ideja ka qenë me edhe mi motivu njerës dhe tjerë, mi motivu këta që jetojnë këtu, me ndajtë, po mi motivu njerës tjerë me ardhë. Por ka vizitorë që vinë, për shembul, nga qytetet të ndryshme të Kosovës? Po, ka, gjithandej. Ajo që ka mu më pengën dhe vazhdimisht insistaj, është që Kosovarët si diçka nuk e dojnë Kosovën, sikur nuk e shprehin. Neve edhe Zotin nga dhonë bukuri, nga dhonë fshatra, male, lumej, licej, gjithka. Po nuk e di pse Kosovarët e kanë një pririn, në moment që dalim rej Kosovës me bofë vrafi, me tregu saj, bukur është taj vendi tjetër. Po kjo Kosovë kujtë është? Kush nga galon këta? Kosovë është vend ma i bukur në botë. Dhe njerëzit do të me fillu me dashtë, mas pare, edhe fijet e barit, mas andej me fillu zhvillimi me dashtë këtë vend, e me promovu, sepse gjitha i kemë. Po s'kemë përkushtim, nuk kemë dashuri të shprehun. Po jo vetëm dashuri me fjalë, po me praktikë. Me pamjen ma gjepse që ta ofron, vllahia është një destinacion ideal për të kaluar kohë me familje.